Nuk shquhemi për kujdesin ndaj së vjetrës. Urbicidi pas luftës ka glabruar jo vetëm objekte të vjetra, por edhe lagjet të tëra. Por si duket trashëgimia jonë kulturore në sytë të huajve, në sytë të turistëve? Pse është e rëndësishme ta ruajmë të vjetrën? Çfarë vlere ka në të vërtetë ajo? Për këtë do të flasim me Muammer Hasanin, magjistër i shkencave sociale dhe i cili për një kohë të gjatë ka shërbyer si guid turistike në kryeqytet. Zoti Hasani, mirë se erdhe në kuadër. Faleminderit për ftesën. Nuk ju futa biografisë kështu tamam me... thjesht, faleminderit. Guid... Udhërfyës. Me ligjën e ri të turizmit në Kosovë parashihet që do të thonë emërtimi i saktë është udhërfyës. Duke mos pasur shumë traditën këtë farë zanati, ndoshta edhe nuk e kanë të njohur kështu si term. Këtë dishta me thonë. Absolutisht. Në fakt, do të thonë, ma shumë njësi cicerën, pastaj guid, mirë po guid është një farë termi anglisht, edhe pastaj me ligjën e ri parashihet që me qenë udhërfyës. Me qenë se kjo farë udhërfyës i pak për komplikon këtë farë zanatin tonë, se po tingon ma shumë si më ka në farë. Lideri shpirtënur ose diçka, domethënë puna e Ciceronit besoj që kishme qenë pak ma, që tregon pak ma qartë, domethënë profesionin tonë, mirë po udhërfyës. Po shumë mirë që ka qëtë konotacion. Absolut, me një farë mënyrë, është udhërfyës, sepse në fund të ditës është një farë udhërfimi që një të kohë kombinohet edhe historia, po një të kohë dhe siguria e turistëve, që përcaktohet një farë itinerari, një farë agende se ku ka në... është një farë udhërfyësi, mirë po prapë se prapë të na për një kohë gjatë ndoshta, ju një ndoshta ma thirën këtë drejtim, po udhërfyës e ka një farë ngarkese pak edhe spirituale ato përveç ato si të cërën. Po e vërtit, përndaj po thamë është interesant kjo këj konotacion i nocionit, nëse mundin me u lafdru edhe për kuptime tjera. Definitivisht, në më dhonë profesion jam të cërën, po kështu hobi e kam me qenë udhërfyës. Pse duhet të arrujmë dvjetrën? Qa vlere ka ajo për neve? Dvjetrën duhet me eru për një arsye, pa hi në ato farë arsyetimet klishe, sepse është lidhet me identitetin, mirë po të njëtë në kohë, e vjetra është ajo që neve na përcakton ata qëfar e jemi sot. Shumë e thjesht. Kërku nuk jemi më mirë, se sonë në shtëpinë të. Në thonë, shpeshere kemi ndë gjuda fjallën, s'ka me shtëpinë. Edhe kur themi se s'ka me shtëpinë të, nuk është vetëm kuptimin e objektit ku është ndërtu, ose ku jetu nga në mbrenë aty në katër murave. Shtëpia është qytetin ku na, në thonë, jemi lindë, edhe ku jemi rritë, edhe ku i kemi të gjitha, në thonë, objektet edhe për ditëshmërinë e njohën. Në thonë, përveç që e vjetra të japë kuptimin, në më thonë ato që fare jeti, së është të thjesht, e vjetra, e ki kulën, e ki plisën, e ki sofrën, automatikisht të delë një shqiptar për parë. Tamo. Në më thonë, kjo është në kuptimin asoj, kjo është e vjetra. Me për të njëtë në kohë, në thonë, e është edhe të asoj, është shtëpi, sepse, unë kumë linë Prishtinë. E në më thonë, kur fletë për Prishtinë, për pjesën vetë të Prishtinës, unë kam memorje, kam në më thonë, kam kalu në atë pjesë, kam jetu në ato pjesë, dhe në më thonë, kur e shatë pjesën e vjetër, është diçka që u përmbretësu edhe është bu pjesë e identitetit, që është valide për se cilin prej. Isha bashkë të ashtur si pyetje, qëfar do më thonë, e ka për ty Prishtina, se duke cikur njerëzit të din, lindin për të bo diçka, e kanë destinacion, edhe pse mund të mos e kuptojnë fillim një farë mënyre. Prishtina, për me thjeshtu, për mu është shpi. Shumë e thjeshtë është. Mirë po, përveç asoj, nuk o vetëm për mu është shpi. Për thomë, me qëllim për thomë shpi, sepse kur thu shpi e ka një farë kuptimin do shta pak ma gjonë sa kur thu shtëpi. O shpi, mirë po të njëtë në ku, Prishtina është edhe shpia e shumë të rinjive, në thonë që jënë të pekejt Kosovës. Sepse Prishtina është aty ku ju nardhë, ku e kanë gjithë ndoshta fatin, ku e kanë gjithë ndoshta tardhmen, ku kanë studiu, edhe dëshëm apo zëdëshëm, Prishtina është bo pjesë e se cilit, pjesë identitetit edhe tëndrave, po fatkesisht ndoshta është gënimeve dhe më thonë pjesë e cilit të rive në Kosovë, por mu Prishtina është shpia, ka që thjeshtë është. A është udhërfyësi një farë loj shkrimtari, një farë loj poeti? Me raste, varsisht, me qenë se për më bo i sinqert, mas një kohë kalon automatizëm. Në thonë puna udhërfyës të apo e të ceronit,
pas një kohë, varsisht dhe më thonë prej agendës apo e pej itineraret, dhe më thonë kalën në automatizm ose që është ndryshë një si autopilot. Dhe më thonë, e din se qëfar kime bu, e din kohën e njësës edhe, dhe më thonë vetë me e fut marshin në autopilot. Mirë po në përgjithësi po, sepse më shërohësh me qytetin që pas një kohë ndoshta edhe veç është e vetën që nëse jo poet, definitivisht je një farë tregimtari i një qytetit ose një vendit, deshte apo nuk deshte. Sa përvoj kinë këtë rafsh, i ka nështa me dekada? Ka dekada, do më thonë 2011, 2023, 12 vite. Edhe me përvojnë që i ki, si ju duket, si reflekton Prishtina, kërë qytetit në sytë të tuajve? Prishtina, jo vetëm Prishtina, po dhe Kosova, në përgjithësi është një farë vend i kogja egzotik. Në kuptimin e organizimit, kuptimin e regullimit urbanistik dhe trafikut, dhe thonë në sytë të huajve apo turizve është kogja është interesant. Nuk ka regull, nuk ka në farë diçka që dushme u përmbajt, për shumë mënyra e kalimit dhe më thonë të rrugës, ose mënyra ndërtimit. Dhe thonë është kogja është interesant e dhe thonë për të huajt. Me qenë se këto du të me cekë që një pjesë e modhe të huajve ose turistve që vinë në Kosovë, vinë me një farloj rezerve, mirë po në gjitha rastet, këthehen me përshtypjet matë mirat të mundshme që mujnë me i posë. Kjo është për arsujet shumë të njënë është, sepse mediat zakonisht dhe më thonë në to informata që gjendën media për Kosovë një zakonisht kogja jo pozitive, nëse mujnë me thonë jo pozitive, edhe pritet e t'ju njëm pak ma ndryshe prej asoj se qëfar është realiteti, edhe zakonisht kërë këthejnë pritet e t'ju njëm definitivisht, dhe më thonë që shkojnë me përshqypet më të mira dhe me rekomandime të këta fërmit e t'ju një që definitivisht Prishtina ose Kosova dhëtë me qenë në listën e vendeve që dhëtë me u vizitu në Evropë. Një mikë kemi britanik, thashtë që Londrën e ka zbulu në përmjet të turistave, duke i pa ata duke u ndalë pranë objekteve, duke i vëzhgu, e ka lëshë ata çdo ditë rrugëve përditshme një famnyre, pa që janë i vetëdijshëm se disa pjesë janë të rëndësishme. Mirë po, në sytë të turistëve, ato shihen si diçka e veçantë. Definitivisht është, lidhen me këto një Gjerman, e pa të bo një komend që nuk e kësha vrejt kurpe, nuk e kësha po atë fenomen pra ati kondi, kem në Prizren edhe tu kalu të ke koha shumë e mirë, ofër lumit, kafeterit, gjitha tavolinat e zona, edhe Gjermani më tha qudi sepse tha në kushte normale, tha në këto raste, tha njëzit i shdosh me qenë tavolinat ose karikat të këthyme ka lumi, në thonë për me e pari edhe në lumit e për më relaxu, dhe ju në pjesën tjetër. Edhe ke diçka që do në dhe atë mojnë nuk e kësha po si diçka tjetër, atë thash, ue. Në thonë që zakonisht, normalisht, kish dosh me qenë, sepse në kërshkujmë në deti, ose kërshkujmë të kënë është diqka përkërështë që shkujna me e pa detin. Në thonë nuk është që e këthejmë shpinë. Me shiju dhe pami. Me shiju dhe pami, definitivisht. A kemi qka ju ofrojmë në këtë këptim të hujve, turista? Ka shumë. Ka shumë, edhe pse një pjesë se modhe të është jemis në këtë rast është pak qalën për hitë se vërti, ku po thomë trashgjimis dhe më thomë arkitekturore ose të objekteve, mirë po ka që ka me ofru kogja së shumë. Edhe në kuptimin e trashgjimis dhe më thomë edhe të turizmit ose turizmit kulturur, po turizmit malur, varsisht dhe më thomë se qëfar profili të turistave kena. Mirë po në të dyja rastet nuk është se kemi menu në e begatshme ose të bolshme, mirë po vetëm pasaja varët se ne se si mundimi me promovu ose me shi tek të tjeret. Edhepse zakonisht Kosova, po jo vetëm Kosova, është një farë kombinimi i 2-3 shteteve që ofrojtë si pako për shambull është Kosova, Macedonia edhe Shqipnia. Edhe më thonë, 2 ditë në Kosovë, 2 ditë në Macedonia ose 2 ditë në Shqipnia, kjo është paka shumë ato farë turet javore që i ofrojnë turisteve të uaj. Mirë po, definitivisht Kosova ka që ka me ofru për turistit e huaj, edhe më të me qenë hala edhe ma mirë për gjendës qëfar e në gjendemi tani. Se duket sigur institucionet tona nuk janë mjaftu shumë të vetëdishme për këtë loj aktiviteti, këtë loj shërbimi që mundet një. Shërbimi, mu i me thonë që deri sot kur nuk ka qenë prioritet.
Do thonë turizmi, po edhe kultura, nuk o që ka qenë do një farë, do një në prioritet, edhe pse ta është një farë, është një farë gjallënimi, është një farë aktiviteti, ishtu kogja, kogja i malë, soj përket restaurimeve të disa, disa objekte, mirë, po përgjësi, mujna me thonë lirish që kultura nuk u konë në kitë rast, mujnë me thonë që dhe turizmi nuk ka qenë prioriteti, i, a, pe asë njënën prej, prej qeverive deri, deri, deri mësët. Me qenë se tash, a pritës e vërtetës duna me cekë që vitin e kalu më shmiratu ligji për turizmin edhe dhe më thonë këtë vetë është ka ju në fuqia dhe dhe më thonë uzimi administrativ të shpesojmë që ka me uzbatu nuk mbetet a qysh po e thajmë zakonisht nuk mbetet s'ko ligji anti, anti duhan dhe në toleranca në 0 për 2 dit ditë në 3 veç veç qarrohet. Si ka fillu kështu me iniciativë vullnetare me ka pas diçka para prake, apo nuk ka pas? Ka pas se faktikisht në Kosovë ka qenë një farë ligji i turizmit, po cili ka qenë gjysmak. Në thonë, ka pas të një dhe disa nene që në kanë qesharake, për shumë, që nuk përkojnë, nuk përkojnë, në thonë, me realitetin, sepse nëse nuk gaboj, në thonë, ka pasur nene që si kur Kosovë e pas deti, sepse u bo zakonisht, u bo copy-paste, një po kësua e radhe, në thonë, është bo një farë përpunimi, përpilimi, pastrimi, filterimi, më thonë është tamam lidhet me, me realitetin. E kanë largu detin. E kanë largu detin, më thonë në kanë lanë me mali edhe me, me, me qytet. Mi po shpesoj që ka me uzbatu. Për shkak trullit, ju jeni një farë loj dëshmitari i tranzicionit edhe zhvillimit qytetit, ose mos zhvillimit qytetit, ose je, e ke përjetu urbicidin shkurt dhe shqipë këtu në krye qytet. Kemi zhduk objektet vjetra, kemi zhduk ndoshta edhe lagjet tëra. Edhe vjojmë një farë mënyre me... A, fatkesisht, tash këto pëndërlina me Prishtinën. Prishtina në këtë rast e ka pas një farë fatit keq gjatë Peruva ndryshme, shekove ndryshme, digjet në shekon 17, pastaj dy herë ka zgjarvënje që ka qenë e zakonshme, pastaj mos lasëm për Peru në komunizmi, do thonë Peruva pas luftës së dytë botënore, 45-ën, ku në fakt 54-ën, 55-ën, arrënohet pjesa e madhe e qytetit, pjesës së vjetër të, të Prishtinës, ku fillon prej, prej përmendorës, ose prej parlamentit e cila vazhdojnë deri tek Hotel Grandi, apo deri tek Busti i Zarpazit, ku ka qenë vendosur edhe një kishë katolike, pastaj ka qenë një sinagoge, cila është pikërisht mrenda, gjanë mrenda oborit parlamentit, pastaj ka qenë një gjami Yunus Efendiut, apo gjami Allokaqit, që është pikërisht, domethënë, ku është vendosur teatri kombëtar dhe që gjatë punimit të sheshit, pa dalë ras, pa dalë rastisht edhe çeshmja, aty që sot e kësaj dite, çeshmja gjendet aty, mirë po, është e pamundshme me po shkaku i pakujdesis institucionale, sepse gjami, dhe më thonë, është thy, pas taj është avullu, vegetacioni është rritë me, dhe më thonë, kur shkon aty, shetë gjithë shka përveç se çeshmës. Pas taj është rënu dhe një piesë e madhe, është rënu dhe një piesë e madhe, e qarshi së mbyllët që ka qenë aty. Kjo është një goditje e parë që i është bo Prishtinës, kuptimin me një farë plan programi, kështu të kjartë, me motën që shetina, dhe më thonë, me rënu të vjetrën edhe me ndërtu të të rejnë. Që është pastaj, shumë jetësushme, kushtimisht të shqiptartë. Absolutisht, edhe ka qenë pastaj një farë, po thonë kushtimisht një farë pauze për tonë ato vite deri 99-ën, dhe pastaj 99-ën me shlirim, fillon prapë edhe një farë goditje tjetër shumë e rëndë e cila vazhdon më i më thonë që deri ndoshta deri për e 5-6 viteve ka vazhdu. Për me të regu se sa serios është situata, me një raport të CVB-s thuhet që pe viti 2002 dhe një vitin 2007 mbi 44% të objekteve cilat kanë qenë të listume prej Ministrisë së Kulturës të objekteve të vjetra, dhe më thonë janë rënu. Dhe thonë paramendoj, dhe më thonë për 5 vjetë, ndikon nërë 44% të objekteve që kanë qenë të inventarizume në Prishtinë, janë rënu. Dhe thonë ka plët e raste cilat ne mund me i cekë që jënë djekë, ose jënë dëmtu, për thonë kushtimisë ose jënë rënu, pa kur farë pasoja. A mund nga me e cekë për shambull Unionin, Hotel Unionin. Po, pastaj mund na mecë për shkakun që është shumë e rëndësishme ecë edhe punën e ish konsulatës serbe që on Prishtinë që është ofër radio televizionit të Kosovës. Në fund ajo është djegë dhe ka mbetë si e till. Pastaj
Mund me përmendin e shkollën e parë Shqipe, që është në Prishtinë, që është shumë ofër komunës së Prishtinës. Dhe është kam betë, në kushtë normale, ishtë dosh me qenë në pjesën, dhe më thonë në top 5 e objekteve që duhet me u po në Prishtinë. E kam fjallën pikesh për shkollën e parë Shqipe. Më s'flasëm për hamamin e madhë. Më s'flasëm për gjamin e qashisa cila ma në fund me ketë ato probleme, me ketë ato peripeci, me ketë ato edhe shantajë, më në shme thonë. Më thonë që është restauru. Hamami Prishtinës, hamami i madhë, ka fillu me rosteru në 2009. Unë atë kohë kam punu si gazetar. Edhe më thonë ka qenë një raport që mu ka leju qasjo se hyrja në hamam. Edhe në fazën e parë, që faza parë ka qenë e pastrimit, edhe u patë përfundu dhe u patë mbyllë. Në thonë, 2009-2023, jënë plët 14 vite. E di, pa ta raportuar, dhe në atë kohë, shumat kanë qenë të majme kushtimit. Ofër 1 milion euro. Po, për pastrim, për se pa të ndonë në disa faza. Ajo ka qenë, nëse nuk gaboj 90.000 euro, po nuk është, po, kisha thonë që nuk është me rëndësi të, në thonë, bugjeti, sa është rëndësi, dhe më thonë, që nuk është përfunduaj. Se deri sot, në kushte normali, ndoshta ta shishdosh me bua dhe një intervenim tjetër, me bua një fa restaurimi dytë. Më thonë, për këtë 14 vite, që ajo ka metë pa kur farë për kudesja, dhe është totalisht, dhe më thonë, ajo ka mujtë me ushtrydzu për shumë, këta dyre, ka mujtë me qenë me ushtëndru me një galeri, ose me një farloj muzei, ose nuk është me rëndësi. Më thonë, një hapsin, historike, Prishtinës, është totalisht, më thonë, është në rënim. Kalon afër ti për shkak të fasadës, mendon që është objekt? Absolutisht, edhe zakonisht njerëzit që kalojnë nuk e kanë as idenë më të vogël që aty gjendet një hamam. Sa është i vjetër? Është pej, shikoj pas hamajt, gjamija madhe është përfundu 1461, dhe më thonë është pjesa dytë e shikoj të 15. Interesant, sa kemi objekte të vjetra që janë në rrezik një farë mënyrë që të zhduken? Ka shumë prej tyne. Dhe dhe në Prishtinë, hamami madhë është njënë për tyne. Shkolla parë Shqipë është njënë për tyne. Po flasë për Prishtinë, nëse zhënojmë pak zoomin, që të e bujnë një farë zoom out në Kosovë, ka plët për tyne, që kanë rëndësi shumë të madhe historike, jo vetëm turistike, të është në këtë farë konotacioni, kur flasëm, nuk është vetëm tek rëndësi atyre turistike, që mëndë me sjellë një turist, ose mëndë me kapë kureshtë, nëse të qëka të njëtë në kushtë edhe puna identitetet dhe rëndësisë të një historike. Për shembull, njëna për ty në është shtëpia e Mulla Ademit, e cila ndodhet në Keçekull, që është njëna për shtëpia më të bukura të Gollokut. Mirë po gjendja saj është në merë. Do të thonë, nuk di se a ka mundësi me u shpëtu ajo shtëpi, përveç se ndoshta do të thonë të pjesës hyrëse të shtëpisë, për ndryshe me qardak, me gjitha ato tratë janë kalë. Do të thonë, nuk kemi kushtimisht njerëz ekspert të asoj fushë, a i mungojnë Kosovës? Nuk kisha thonë, sepse në rastet caktume shetë që del një numër i madhi ekspert dhe edhe flasin për temat të caktume. Adin të shune nuk jam ekspert, mirë po kur vjen puna e shetë që ka ekspert. Edhe zakonisht ekspert lajmëruhën vetëm kur ka për të temat që jonë kogja që sharake. Mirë po kur vjen puna, kur është diçka në rrezik, zakonisht nuk dëgjohen. Një shembull. Në shtëpin e Isa Boletinit, që në fakt është kompleksi i shtëpive, e ki shtëpin Odën e Burrave, e cila është bombardu, është djekës disojere, dhe është, në më thonë, nuk jonë vetëm temelet, edhe është shtëpia e zjarit, ku ka nejtë gratë. Edhe, kur kam qenë atje në 2021, në sëshme rëndësi a vitin e kalum, në më thonë, në temelin e njën për shtëpive është dërë beton. Në më thonë, komplet, temeli i gure, mrena është betonu, është pjesë, në më thonë, ku shqit betoni kjarë që është ka për gure. Në më thonë, këto në rastet as amateri, ose fillestari maj madhë nuk e kishë bu. Edhe kërë pa ta bo një farë shkrimi për këto, ku që fa reagimi, që absolutisht. Ta është padosh me hyjë, në më thonë, ku shka që një saboletini, rëndësia e ti, edhe zakonisht na mujna me pa, jisën e shumë gjithmonë, në për flamura dhe në për pjesë të krenaris, të identitetit e të historis. Mirë po, kërë është bo një ndërhyri e tilë, dhe më thonë, në shtëpin ku a i ka qenë, dhe nuk ka pasë kështë fa reagim. Nuk është befasuse nëse kujtë në rastin
Prapi këthemi hamamit Prishtinës. Ose hamamit Prishtinës. Ose për shembull, ka qenë po ashtu edhe pak çudit, se u kam pak shtu befasuse reagimi i Shadervanit po, në uborin e gjamisë e qarshisë. Po përfshive edhe ti në një farë debati. Keshë në pjesë e debatit, po ajo ke shumë e thjeshtë, ke një debat shumë konstruktiv. Më në bëna një pyetje të thjeshtë, që sepse gurët cilët shihen në Shadervanin, sepse ata pithojnë Abdesane, në kurës këna thonë Abdesane, në gjithë mundi këna thonë të më thonë të Shadervanin. Shadervanin si i tilë, mundet me qemi një vend ku mundet me u përdur për me pi uj, dhe zakoneshtu në si Prishtinës, ku lushim për përmendorës, ku këtheshim të lu futbol, hishim në Shadervanin dhe pishim uj. Në më thonë, ajo mundet me u shërby për me pi uj, mundet me u shërby për me marë Abdes, mundet me u shërby edhe kafsh për me pi uj, në më thonë, ndoshta kishë me qenë alarmante nëse ishë ndalu qasja njerëzve ose kalimtarve të rastit për me hyjë edhe për me u shërby ose për me shuetje. Për ndryshe, vendosja disa ulseve nuk përmdo këtë fort shqetsuse, nuk është ndryshimi profilit ose i destinacionit të Shadervanit. I dha fund debatit Ministria Kulturës me një përgjigje, mësa bojmend. Absolutisht, dhe më thonë që është diçka që nuk ka kur farë. Njëherë e thamë faktikisht shtu, për hitës e vërtetës njëherë është përmend që jonë vjetë gurët e Shadervanit. Edhe pastaj doli që nuk jonë vjetë gurët e Shadervanit, pastaj u bu një farë qëtësi, kështu pas dujove pastaj dul edhe u të mpetu që është ndu profili ose kutat ju në Shadervanit. Pastaj ne bëna një pyetje shumë thjesht, sepse edhe tash shihet, nëse i shohim fotografitë e vjetra të Shadervanit, shihen disa vejima në mes, cilat ato kanë shërby si zgjatime të ujit, të gypave të ujit ku njerëzit kanë ujit me marr abdes. Për çezme. Për çezme. Po. Është pak e pa kuptimt me fol për një Shadervan laik me anë oburit të xhamis. Është pa kuptim sepse në atë kohë çka ndodh? Sepse po flasëm prapë për periudhën 54-55. Rënohë një pjesë e modhe në thonë të objekteve të kultit. E të mesin e tyne, jënë fshi ose jënë rënu, jënë zhduk me vjetra qezme ose Shadervanit në përket Prishtinë. Ka pas për shambull njënë për tynë 4 lullat, është pikrisht vjenë sepse kanë qenë një Shadervan ose një krujt cile ka pas 4 lullat, ose i ka pas 4 krujt. Ose që ka pas për shambull të Kënileri që është një lagje tjetër, po ashtu e vjetër Prishtinës. Gjithë ato një zhdu. Në këtë rast, dhe më thonë, prapo është bo një farë intervenimi, është bo dhe u lanë vetëm pjesa ku me mund njerëzit me pas një farë qasje pak ma të kufizume ndaj ujit. Dhe thonë, është pak absurde, për si do që tjetë debatet e tjela në të mirë se ordëna, sepse është të kevon një farë tregu si tolerancës edhe jasaj që njerëzit mund me ushpre ato që e thëjmi, po dhe thonë, ka qenë pak ku shoku se po dhëmë këptimi kështu si shte befasu se në atë kupë, se nuk është diçka që mundë me qene, dhe jënë dhe ullë, se nuk është për shambull, kër flasëm për restaurimin e disa objekteve në përbut, po flasë në Angli të marëm shambull kër bëmë puna e restaurimin, zakonisht kriot një farë ekipi. Bot ekipi për historianve, për arkitektve, për sociologve, etnologve, për qytetarve, cilët gjithsesi që duhet me qenë, duhet me i pyjtë se cila kish me qenë, edhe dhe me thonë, konform, sinkron me gjithë këta, arrijet një farë cenzusi, edhe dhe me thonë, veprot në bastë të saj, që kish me qenë ideali. Me thonë, nuk është kjo, e mira ketë kësaj, o shëna nuk kina të e zbulu na, që shtojna ujnë në nëzit. Dhonë është diçka që vendet tjera kanë hapur kapituje, kanë restauru, dhe do në thonë kanë bua ri restaurime, ri konfirmime, ri konfigurime, do në thonë që na nuk është, që e kemë fort vështirë për më u përcaktu se qka përdojnë ose tek përdojnë. Nëse zgaboj, restaurimi i xhamis ka zgjatë gati 2011. 2011 ka fillu. 2011 ka fillu pikrisht, do në thonë para fushatës, para zgjedhjeve komunale, gjatë kohës kërë ka qenë Nisa Mustafa, edhe faktikisht ofshnisë në kohën e ti, pas taj vjen Shpend Ahmeti, edhe do në thonë betë, do në thonë pe 2011-ës dherin 2022-ën, po thonë kushtimisht 2022-ën, sepse 2023-ën, do në thonë 2023-ën, gati përfundon, sepse halos ka përfundon, halos ka në metë
puna e oborit pak në farën. Si mirë po do më thonë, si objekt në 2023-ën përfundon. Do më thonë, Shatërvan është pjesë e kushtimisht pro në xhamis. Është pro në xhamis. Me letra. Tash është diçka interesant, sepse bashkia islami në këtë rast, sa unë e kam informuar, është vetëm menaxhuese e xhamive. Do më thonë, si pronë, si e tillë, nuk di se sa aty qëndron domethënë bashkia islame. Mirë, po Shatërvani është pjesë. Diçka ka qenë xhamia ka qenë pjesë e listës së monumenteve të mbrojtura me ligj. Me ligj. Po. Sepse edhe ashtu. Mirë, po xhamia Çarshisë është në listën e përkohshme. Përkohshme. Xhamia e Madhe është në listën e përhershme, xhamia Çarshisë është në listën e përkohshme. Çfarë ka të veçantë kjo? Përveç më sa di unë minarës që është këtu ndërtuar me gur. Fakt është më e vjetra, do të thonë pika 0, ose që shqipi thonë ja ground zero. Ground zero Prishtinës është xhamia Çarshisë. Do të thonë objekti më i vjetër që legjendet në Prishtinë është xhamia e Çarshisë. Karakteristika e saj është ndërtimi prej temelit deri në minore është e gjitha prej gurit. Mirë, po nuk është e vetmja. Tash po jitës së vërtetës edhe pse në këtë farë botën e turizmit është shumë e rëndësishme thonë që kjo është e vetmja, mirë, po nuk është e vetmja në Ballkan ose diçka ka dhe raste tjera, mirë, po që është një mend është Errol. Do thonë si e tillë është errol, mirë po karakteristikë tjetër e saj është që është objekti më i vjetër në Prishtinë. Do thonë çati fillon edhe qendra, çati fillon edhe tregu, çati fillon, nuk është rasti sepse thonë xhamia Çarshisë, thonë sepse zakonisht në konceptin osman xhamia ka qenë në qendër të qytetit, gjithçka u zhvillu rreth saj, pastaj rreth saj tregu është afër Çarshia edhe shtëpijat edhe këtë ajo, do thonë kanë gravitur rreth saj. Pse sot kur ti shohim prej perspektive sot më, sigurisht është ngulfat prej urbicidit, është një pjesë e lagjës është dëmtu, ka psu dëmët pari parushme, nuk në gjanë si kur një farë plani i mendum, e patë edhe një reagim edhe për punën e tregut. Interesant është se tregu po ashtu është pjesë e pandoshme historikët Prishtinës. Evlia Çelebiu, një udhëpërshkrues fenomenal i Osman, i cili viziton Kosovën, Prishtinën këtë të shikon 17, e të cikë që ofër gjamis është një pazar. Edhe pazari është pikrisht, në më thonë, kjo pazari cilin e shumë i tani. Mi po kur të shë pazari, një farë gjendjo ka të ndis, është kogja është e mirë, edhe për thonë, për rritës e vërtetës, pazari është një hapsin shumë e vogël për me u zhagit ose për me u prolongu për dekada tonë. Dhe nuk është diçka që është e pamundshme ose qa që e komplikume për me bua një farë restaurim. Pazarët, të ke fund është pazarëve, nuk është diçka që nuk është kokpit, nuk është ta një kozmike për me banalizu këtë farë mua beti. Mirë po, është pjesë, ka plët raste që ka pazare në për këtë botën, dhe thonë që shko mos lasë për në Turqi që është Kapali Çarshia, apo që ka për shembull në Venedik, apo që ka për shembull në Angli, në Londër. Për shembull në Londër është një Camden Market që është vite 70-ta, edhe është një ona prej atrakcioneve kryesore turistike, po jo vetëm për turist, po të njëjtën kohë do të thonë ku njerëzit mund të shkojnë me vizitu, ku njerëzit hala, sikur të na që kemi atë koncept në vjetë, ku njerëzit bërtasin, kurshesin, diçka. 5 euro, 2 euro, dhe më thonë është një farë loj atrakcioni. Dhe më thonë e kanë radion e vetë. është diçka që me pak investime, me një farë koncepti, me një farë kreativiteti, ajo mund të shumë shpejt më u këthy një diçka që njerëzit, se të është duke e di që, si të mos është një në tonë që është okru një farë frime konsumeriste, kish me qenë e udhës që pak me e këthy kokën edhe pak ka një pjesë tjetë, dhe më thonë që është tregu i gjelbër. Qështë të thashë me bu një farë investimi, me bu diçka që njerëzit prapë me tërhek, vëmendjen edhe fokusin tek tregu. Vështirë është me konkludu qëka i ka shty fundi-fundit me marë vendime, ka që dëmshme këtu, jo veç më brana Prishtinës. Gjithka, nuk është një. Shalom Gjakov kanë shtru asfalt mbi kaldrëm. Hera dytë. Do më thonë, po. Për mi kaldërëm, o ju nështru një herë gurë të rasave, si e themi, pasaj po. E kam bu prapë gjoja se një farë modifikimi, është një farë mes të kaldërëmit edhe me disë gurit të dizënë. Në thonë, është shtresa e dytë, do më thonë, që është mbullu. A rast e tila, absurditet e tila në Kosovë, ki me vjetra, më thonë, me,
me qindra. Njona pe tyne është sfundmi ndodhi që përballë xhamisë së Qarshis ose në kuadër të përmendurës së Prishtinës, ka qenë një farë pjesë që shumë pak ka rënë sy edhe besohet që është temeli e një e hamamit të vjetër të Prishtinës. Po, po. Edhe ka qenë aty, edhe ka qenë si një farë tregusi që këtu dikur ka qenë një objekt edhe me këto ka qenë si një dokument që dikur një pjesë e madhe Prishtinës është rënë. Edhe ajo ka qenë si një tregus që kjo ka qenë pjesa asoj, në thonë të pjesës historike të Prishtinës. Edhe u rënu, s'pa thonë që ka rënu dikush me një farë qëllimi. Thonë shtrilja e termokosit, 30-30 e termokosit, punëtor, e ka pa, është dash me vazhdu, e ka rëzu, sepse nuk ka pas, mirë po prapë, se prapë kush nuk reagoj. Po, e vërtet. Thonë është tash. Edhe kjo është një farë puna që pak është të shtynë me besu që ose ka selektivitet, ose ka jo profesionalizëm. Mirë po, gjithsesi është njëna prej tyre. Do të thonë kjo është përgjigje, do të thonë që i ka dy opsione, nuk ka tre. Do të thonë ose ka selektivitet ose ka po, jo profesionalizëm. Do të thonë nuk dinë që aty ka pas një farë. Më shumë se gjithçka ignorancë. Po. Gjithsesi. Mungesa njohjes qytetit, e thënë kryet herës, është mungesa njohjes vetvetes. Absolutisht. Do të thonë që ajo rënë dhe do të thonë kalojnë heshtur ozi. Sikur gjesh. Ka plot raste, për shembull një rast, më fal që po ndërprej. Sahat Kulla. Po. Sahat Kulla e ka pas një kambon, e cila u zhvjedh mas luftës. Pas luftës, kur i francez e bën një farë lloj, po them hajt, riparimi edhe sjell një farë orë mekanizmi digital, prishët, e do të thonë për dekadë, për dy dekadë, po thoshë dy dekada, Sahat Kulla në Prishtinë, do të thonë ka tregu orën e gabume. Edhe tash thonë, do të thonë komuna e Prishtinës, e ka regullu edhe mekanizmin edhe ka bo një farë, i ka jep një farë në gjyre a qytetit. Në thonë... Vjedhja e kombanës, për shumë, nuk e di që është bëna herë kështu temë. Ajo është bëna njerë pas luftës, ka mund ndoshta me u përmen shkarazi, kuptimin asaj ndoshta një herë ose dy edhe me aqka përfumë. Kamban hesapi. Kamban hesapi, për shumë. A, muzeot në logik, nëse Prishtina ka tregim të suksesit, është definitivisht muzeot në logik. E cilin, dhe më thonë, është ka raportu, ka shkru New York Times, ka shkru The Guardian, ka qenë është vizitu prej ish sekretarës të shtetit të Madeleine Albrighti. Dhe më thonë, nuk ka delegacion i cili uarë në Kosovë, o nuk ka turist që uarë në Kosovë që nuk ka vizitu muzeon etnologik. Edhe është definitivisht me ato kapacitete, me ato mundësi që i kanë, është një tërgjim sukses. Është njëna për vende ma të vizitume, është njëna në 2019-ën, muzeot në logik është fut në 12 muze që duhet me u vizitu në Evropë. Pa më ndo. Në alamet muze që i ka Evropa, muzeot në logik është rangu në top 12. Edhe që ka ndodhë, në më thonë, 2016-ën, filloj me restauru edhe përfundon, në më thonë, vitin e kalum. 2016, në më thonë, sa bojnë atëjo, nga të 6 vite. 6 vite, në më thonë, është shty, është në vëmë prolongu restaurimi i muzeut të etnologjit. Rrudhe biseda këtë natyrë shumë edhe jemi në fund, po më shtyri, si me thanë, me ishtruut pak të në dy pyti i përmende, sinagogën edhe kishën. A ka gjurëm tyre kështu në kryqytet? Ka fotografi, mirë po kuptimin e temelit e asoj, ndoshta me u bune e farë gërmimi pak maj detaju, mëse diçka, mundet me u gjithë. Mirë po në kuptimin e tyre ju. Me qenë se prej gjamis është dollë qeshmja, e cilën edhe, po edhe, është dëna me e cekë edhe këto. U gjithë qeshmja e gjamis e Lokoqit, po. Edhe pas taj thanë se kjo nuk ka në farë rëndësie kulturore, deshte me ljargu, mirë po pa të reagim për hirë, për hitës e vërtetës edhe shumë mirë që pa të reagim për qytetarve, për disa organizatave, edhe është vendosë, dhe më thonë, ula, është bo përpjekje më konzervu. Umbullu, mirë po prapë se prapë u dëmtu. Do të thonë pej punimeve, do të thonë makinerisë së rënd, një pjesë e qeshmës është thy. Edhe sot nëse shkoni, e shihni do të thonë që një pjesë e saj është thy. Në sinagogë brenda parlamentit të Kosovës është një pllakë për kujtimore ku ceka që këtu ka qenë një sinagogë,
përveç kishës katolike, du më thonë, nuk ka asë një shenë që të regon që dikur aty, du thonë, ka pos një kishë katolike. Dhe po ka fotografi cilat e dëshmojnë edhe gjamin, e lokaqet bile, saj përket gjamin se lokaqet ka fotografi kur ka qenë, dhe më thonë, si gjami funksionali, mirë po ka fotografi kur shi që veç ka fillu rënimi i minorës, dhe më thonë, për me bo ato. Periudën komunistë? Periudën gjithsesi, dhe më thonë, jemi të folë periudën e pasluftës së dytë botënore. Të falënderit shumë. Me siguri do ta kishim viju shumë gjatë bisedën, po minutazha na detyrohet. Faleminderit shumë, ishte knasi, faleminderit. Po shpresoj një herë tjetër ta gjithsesi, me knasin më të madhe. Shumë faleminderit. Me të nderuar mos harroni të na ndiqni çdo të martë në platformat tona virtuale në Fol Drejt, në rrjetet sociale, në Facebook, në Instagram e kështu me radhë, si dhe në radio televizionin Iliria prej orës 8 në mbrëmje. Faleminderit shumë.